Tražili su da postoje javna slušanja. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e konsideron dialogun e ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara si themelin e bashkëpunimit ekonomik në rajon. Gjatë një interviste për televizionin shtetëror, kreu i shtetit është ndalur edhe tek iniciativa për krijimin e Shengenit Ballkanik dhe tek takimi i radhës që do të ketë në Ohër me kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe atë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Nema ničega. Përfaqësuesi special për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Gurnell, ka një energji të jashtëzakonshme dhe ka ide për ngritjen e gjendjes ekonomike në të gjithë Ballkanin. Një gjë e tillë mund të jetë një bazë për negociata shumë më serioze edhe për marrëveshje. Ndaj është e rëndësishme që të bisedoj me Edi Ramën edhe Zoran Zaevin në mënyrë që të krijohen raporte sa më të mira në rajon. Tre liderët do të takohen në Ohër për të konkretizuar hapat e radhës për marrëveshjen e Shengenit Ballkanik, që u nënshkrua në Novi Sad pak ditë më parë. Nisma synon të lehtësoj bashkëpunimin ekonomik mes vendeve të rajonit, duke hequr barriera doganore dhe duke mundësuar lëvizjen e lirë të njerëzve.